shkruan Ilir Demalia. Në një vend të qytetruar vrasësin banditin, trafikantin, zyrtarin e korruptuar, gjyqtarët e prokurorët dhe avokatët që shërbejnë si sekser të këtyre të fundit për të ndarë paran kriminale dhe të korrupsionit dhe lidhjeve të krimit me pushtetin, një shoqëri e civilizuar i denoncon dhe shteti së drejtës, pra gjykata i mbyll në burg duke krijuar precedentin e ndëshkueshmërisë. Një shoqëri primitive klanore që nuk gëzojnë asnjë element të shtetit të së drejtës, si funksionimi një demokracie liberale në funksion të një shoqërie të shëndetshme. Populli u hap udh banditëve, kriminalëve, trafikantëve, zyrtarëve të korruptuar që lirohen nga prokurorët gjykatësit në bashkëpunim me sekserët avokat, që së bashku bëjnë paketën kriminale të vendit dhe janë këta të parët që duhen mbyllur në burg. Këtyre rajaja shqiptare i thot djem apo vajza e burra e gratë të zonjat apo të zot. Në vende të qytetruara ku funksionon shteti i së drejtës, këto grupime qytetarët i përbuzin dhe i trajtojnë si shtaz kafazi. Shqipëria është në primitivitetin e sundimit banditëve që mbajnë në dorë çekiçin e drejtësisë, që duhet kërcas mbi kokat e përfaqësuesve të drejtësisë si paketë kriminale në mbrojtje të krimit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.